Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka cilësuar vitin 2023 si vitin më të vështirë për Kosovën, sa i takon aspektit të sigurisë. Në fjalimin e saj vjetor para deputetëve të Kuvendit të Kosovës, Osmani theksoi se Kosova më 24 shtator u përball me situatën më të vështirë që nga pavarësimi. Një grup terroriste paramilitar I financuar, trajnuar dhe I mbështetur nga Serbia e mbi të gjitha I urdhruar nga leadershipi I këtij shteti, kreu akt agresioni me planin e qartë që të aneksohet veriu I Kosovës dhe të shkaktohet destabilizim jo vetëm I vendit tonë, por edhe I të gjithë rajonit. Gjatë fjalimit I cili u bojkotua nga deputetet e partive opozitare, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, presidentja Osmani akuzoi Serbinë se ka për qëllim destabilizimin jo vetëm të Kosovës, por dhe të gjithë rajonit të Balkanit perëndimor. Në këtë kohë kur është sfiduar drastikisht siguria në gjithë kontinentin tonë, plani famkesh për destabilizimin e Kosovës dhe rajonit mori përgjigjen e merituar. Në këtë balafaqim, terroristët vranë policin afrim Bunjaku, ndaj AUB dëshmori dhe heroi më I ri në historinë e Kosovës dhe njëri nga të shumtët që ra fli në mbrojtje të integritetit dhe sovranitetit të shtetit tonë. Osmani kritikoi komunitetin ndërkombëtar për vendosjen e sanksioneve ndaj Kosovës, në të njëjtën kohë jo ishte kritike për mos vendosjen e masave të tilla edhe për shtetin e Serbisë që sipas saj ka qëllim kryesor destabilizimin e Kosovës dhe të rajonit.